Ka, s'kishin plan të mbyllën sytë, si në 2021 të ta uronin. Harroje se ai raport do të bëhej publik. Nuk ka gjasë. Unë nuk di çfarë do bëjmë me deklarata. Por Rama këto zgjedhje nuk i gëlltit dot. I gëzon? Nuk i gëlltit dot. Është ushqim që nuk hahet. Sepse ndodhi raporti. Ose behohet dirë në 2021 edhe urimi i sekretarit shtetit ka ardhur pasi ka marrë garanci nga Lulzim Basha që nuk do i kontestoj. Se nëse ata ishin të bindur që opozita nuk shantazhohet dhe nuk t'i njeh zgjedhjet, harroje se do ta uronin dhe do bëjnë këtë lloj raporti. Do ishte demokritik, nuk po them që do ishte mosnjohje, por do detyronin parë të uleshin për marrëveshje politike në tavolinë. Ka ndodhur në 2001, ka ndodhur në 97, ndodhe në 96. E gëzon Rama këtë mandat, Peka? Kjo është pyetje që kanë gjithë. Rama nuk i ha dot të zgjedhje. Është ushqimi pa konsumueshëm për të. Ky është lajmi. Rama nuk i ha dot të zgjedhje. Tani kjo është kjo është lojë nervash. Kur them ne dhe ai, shqiptar dhe ai, kush dorëzohet i parë? Sot në orën 17, tek zogu i parë, tek Ministria e Drejtësisë, nuk ka pikë rëndësie sa njerëz vinë. Rëndësi ka akti. Dhe këti njeriu, në sy të liderëve të Evropës, që thuhet këto zgjedhje nuk t'i njoftën dhe kemi plan të reagojmë. Kjo është shumë e rëndësishme. Kush ka plan? Të mos pranoj të vjedhët, e ka rrugën. Kush ka plan? Edhe ndjehet i lumtur se është vjedh, edhe ai e ka rrugën. Do marrë 50.000 lekë një herë 4 vjet, se janë dhe zgjedhjet lokale, bën edhe i 50 po flasim për këto. Megjithatë e fundit, Peka, dhe do të lë të shkosh se e di që e ke kështu me një moment me minutazh. Një koment për mediat pranë Ramës që tani më duket se kanë një revansh dhe çuditërisht ditën e zgjedhjeve sulmonin Syrin, pse Syri po denoncon shkelje. Madje kishte një lajm i raportit, nuk e di ajo ishte shumë zbavitur. Ja, se shoh ndonjëherë. Po në orën 11 thoshte Syri televizion deri tani ka denoncuar 49 shkelje. Pse po e bëjnë këtë? A është kjo kështu, a është ashtu? Dhe sigurisht raporti këtu. Shiko. Ja. Raport Mero Bazek Batona Xhiu. Një koment për këtë tret. Ti e din sa kritik janë për këto media dhe kontrollohen gjitha nga Rama. Janë paguar nga instalatorët, kjo është publike, paguar nga tendra publik, kjo është publike, por ama të gjitha televizionet e Ramës nuk i morën përsipër ditën e zgjedhjeve një gjë. Exit poll. Nuk ja morën përsipër. Sado që paguon për ti, sado që janë të kapura për ti, ato nuk ja morën përsipër. Ja mori përsipër vetëm Batoni. Tregon profesionalizëm. Ja mori jo, një minimum.